Tani për të kuptuar shkallën se kush janë institucionet e Edi Ramës për drejtësinë, ja cilët janë pra. Ja cilët janë pra. Këta janë shërbëtorë që s'kanë ligj as moral, të cilët natyrisht nuk tham për të gjithë, po Dumani me disa tipa të tjerë këtu, të cilët bëjnë pazare me Ramën dhe krimin çdo ditë. Por çështja e dytë që desha të paraqes me dokumenta është Irena me pesë mbiemra, fytyra e vërtetë e sistemit të ri gjyqësor, kryetarja e Gjykatës Speciale. Ish, ish kryetarja. Kryetarja, kryetarja mbet kryetare nderi e Gjykatës Speciale. Kryetare nderi, të lutem. Mos e ashtu. Ajo ishte kryetare, tani është kryetare nderi e Gjykatës Speciale. Kryetarja nderit e Gjykatës Speciale. Ajo ka kontratën më të çuditshme, më të çuditshme në Shqipëri, në rajon dhe në Europë. Dhe kjo kontratë është pranuar si dokument zyrtar, megjithëse nuk ka asnjë noterizim. Kjo kontratë e panoterizuar është pranuar si dokument dokument zyrtar nga vetorët e Edi Ramës për ta për të justifikuar paratë e saj të krimit dhe për ta mbajtur në shërbim. Kontrata kontratë qeraje e lidhur në Fier sot me datën 13 shkurt 1996 në palët kontraktuese shkruajnë në kontratën e poshtshënuar. Kjo kontratë thotë, dëgjojeni tani, se kjo është kjo turpron edhe shtetin e gomarit, më falni. Por paraja denigron njerëzit në atë shkallë sa i transformon. Kjo kontratë e vi e 13 shkurtit 1996 hartohet në pajtim me nenet 801, 825 të Kodit Civil. Miq, Kodi Civil i miratuar në vitin 1994 ka patur gjithsejt 230, 280 e sa nene. Ja ku e keni Kodin Civil. Kodi Civil i miratuar pak vite më parë është me 800 ose 1000 nene. Pra, Irena me 5 mbiemra, shikoni çfarë monstrash janë këta, për këta janë monstra njerëzore. Firmos një kontratë, paraqet një kontratë të firmosur në vitin 96 dhe të lidhur sipas një kodi civil të miratuar në vitin 2015 apo sa është kodi i ri. Pra po aludoni zoti Berisha që është dokument i falsifikuar apo jo? Po çfarë mund të jetë tjetër ky? Jo, po ju pyesi. Po ka gjë më të turpshme se kjo? Pra, ajo merr kodin e 2015 për kontratën që ka firmosur se këtu s'ka dhe kontrata është pa noter. Dhe kjo kontratë, prit se kjo është njëra faqe e zezë e krimit të tyre. Po kjo kontratë falso, turp, është pranuar nga vetorët e Edi Ramës si dokument i vërtet. Dhe prisni, ka akoma më shumë. Megjithëse, megjithëse ata u janë drejtuar tatimeve të, të Fierit. A ekzistojnë dokumenta për këtë shumë prej 60 milion lekësh para të pista të Irena Irenës me 5 mbiemra para krimi që mashtron? Tatimet i thonë se nuk ka gjurmë nam as nishan të këtyre parave. Prisni, çfarë bëjnë vetorët me 5 mbiemra llahta? Vetorët me 5 mbiemra e pranojnë, e pranojnë dhe i thonë Irenës me 5 mbiemra shko dhe paguaj tatimet që nuk ke paguar në vitin 1996 për 60 milion lek. Ka shtet më të paftyrë, ka paftyrësi më të madhe se kjo? Tu pyesur ju. Pra, vetorët pranojnë një dokument falso, prisni do u them një gjë tjetër këtu. Një dokument falso për cilin ajo duhet të shkoj atje ku e ka vendin. Vetorët i kërkojnë të paguaj edhe taksen. Vetorët bëhen bashkautor në krimin e Irenës me 5 mbiemra.